Në Lajme do të ndiqni në Gjirokastër ullet ndjeshëm numri i punë-kërkuesve të papunë. Njësitë administrative kanë shënuar numrin më të lartë të lidhjeve të paligjshme. Vetëm 30% e shqiptarëve në moshë pune mund të përfitojnë pension. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plodekor. Ju përshëndes të nderuar teleshikues dhe juftoj të ndiqni tashmë më gjerësisht materialet e përgatitura për këtë edicion informativ. Sipas Drejtorisë së Shërbimit Kombëtar të Punësimit në Gjirokastër është ulur numri i punë-kërkuesve të papunë. Drejtori Edi Pesha sqaron se në rajonin ton ka disa biznese që kërkojnë punonjës e specialist në disa sektorë. Në Drejtorinë e Punësimit Rajonal në Gjirokastër është ulur ndjeshëm numri i punë-kërkuesve të papunë në 28% krahasuar me po të njëjtën periudhë të një viti më parë. Pjesën më të madhe të tyre e zën studentët të cilët kanë përfunduar studimet e larta dhe aplikojnë për punë në biznese të ndryshme fason. Një nga drejtimet kryesore të punës së zyreve rajonale të punës është dhe ulja e numrit të punë-kërkuesve të papunë. 28% është ulur numri i kërkuesve të papunë nga gushti i vitit kaluar në krahasim me gushtin e vitit 2017. Megjithatë, interesimi i punë-kërkuesve të papunë për të ardhur në zyrat e punës dhe për të kërkuar punë është shumë i madh. Dhe një pjesë e mirë e tyre janë dhe studentët që posa kanë mbaruar arsimin e lartë, vitin e CV, paraqitin kërkesat e tyre për punësim në bizneset private. Vendet lira të punës në rajonin e Gjirokastrës ka, ato janë kryesisht në sektorin fason, në prodhimin në rroba qepsin, në prodhimin e çantave, në prodhimet ushqimore, në hoteleri, turizëm e të tjera. Gjatë këtij viti janë hapur dhe 3 biznese të reja, janë biznese të huaja, kryesisht në fason, që kanë të bëjnë me prodhimet ushqimore, siç është një biznes për prodhimin e ujit në Zagorie, për prodhimin dhe mbushjen e ullinjve në Jorgucat dhe një biznes i ri që sot ka filluar punën për prodhimet plastike në zonën industriale. Elementi i rëndësishëm i punës tonë është dhe takimi me punëdhënësit. Ne kemi zhvilluar shumë takime me bizneset. Janë bërë 1026 takime në rang rajoni. Këto janë bërë kryesisht në vendin e punës ku bizneset operojnë dhe me mënyrë elektronike. Elementi i rëndësishëm i punës tonë është dhe rritja e cilësisë së shërbimit ndaj punëdhënësve dhe punëmarrësve. Shërbimi online që ne aplikojmë me disa institucione e ka ulur shumë sorollatin që bëj ndaj punë-kërkuesve për të marrë certifikata, për të marrë vërtetime në institucione të ndryshme. Kjo tani bëhet online dhe është shëritur dhe shumë nga punë-kërkuesit janë shprehur të kënaqur për këtë lloj shërbimi. Po kështu dhe rritja e kualifikimit, kurset e kualifikimit të punonjësve ka rritur shumë cilësinë e shërbimit ndaj këtyre punë-kërkuesve dhe punëmarrësve. Tjetër është që në rajonin ton funksionon dhe një drejtori e formimit profesional me cilën ne kemi bashkëpunim të rëndësishëm dhe gjatë kësaj periudhe ne kemi dërguar punë-kërkues të papunë në këtë drejtori 348 punë-kërkues të papunë, të cilët janë trajnuar në profesione të ndryshme sipas dëshirës që ata kanë patur. 3 biznese të reja janë nxjerrur përgjatë këtij viti në Gjirokastër duke gjeneruar kështu vende të reja pune. Në një kohë kur këto biznese fason kërkojnë punëtore me 10 gra e vajza janë të papuna, atëherë natyrshëm lind pyetja, pse nuk janë të interesuara zonjat e qytetit të Gjirokastrës për të punësuar në to. Dhe drejtori i zyrës së punës Edi Pesha argumenton në këtë mënyrë. Sot në rajonin e Gjirokastrës ka shumë vende të lira pune, kryesisht për femra. Këto janë në sektorin e rrobaqepsisë, në sektorin e çantave, prodhimeve ushqimore dhe në hoteleri, turizëm. E vërteta është që ka vende të lira pune, ka një lloj stepje nga sidomos femrat për të marrë pjesë në edhe në programet e nxitjes punësimit. Ne jemi përpjekur që nëpërmjet këtyre programeve të nxitjes të përfshijmë sa më shumë punë-kërkues të papunë dhe kryesisht në këto sektor për të cilat kam shumë nevojë ose në këto sektor që prodhojnë vende të lira pune. Megjithatë, kjo është një proces, është një betejë që do të vazhdojë edhe në të ardhmen, që ne të përpiqemi të plotësojmë këto vende të lira pune.
kjo është një problem kompleks. Nuk ka të bëjë vetëm ose me të papunët ose me punëdhënësit. Ky është një problem dhe të papunët nuk janë në nivelin e kulturës së punës që kërkon industria sot, po dhe punëdhënësit ka raste që nuk u përgjigjen pagesave ose sigurimeve shoqërore. Megjithatë në këtë drejtim është ulur shumë niveli mos pagesave të sigurimeve shoqërore. Ne nuk dimë të ketë raste të tilla në rajonin e Gjirokastrës. Kjo ka qenë një betejë rreth 2-3 vjeçare dhe të gjitha instancat që janë marrë me këtë kanë ulur në maksimum numrin e atyre që nuk paguajnë sigurimin shoqërore. Por problem tjetër është kultura e punës. Ne jemi deficient në kulturën e punës. Është një problem që nuk i takon një institucioni apo një ndërmarrje, por ky është një proces, është një problem i përgjithshëm. Është problem shoqëror. Shpesh shumë biznese fason të cilët kanë ekzistuar e që më pas janë larguar nga Gjirokastra nuk kanë qenë korrekte me punonjësit. Shumë prej tyre kanë punuar pa sigurime, të tjerë prej muajsh nuk kanë marrë pagat, por sipas peshës të gjitha këto probleme nuk ekzistojnë më. Tregu i punës sipas tij është stabilizuar ndjeshëm. Një problem i kahershëm dhe që ende nuk po merr zgjidhje është edhe ajo që i mëshon fort edhe qeveria, mungesa e specialistëve, edhe pse në muaj qendrat e ndryshme të formimit profesional nxjerrin kursantë të cilët janë në kërkim të një vendi pune. Njësitë administrative kanë shënuar numrin më të lartë të lidhjeve të paligjshme të ujit të pishëm. Ujësës kanalizimet në Gjirokastër vijojnë aksionin duke aplikuar edhe gjobat. Aksioni i gjerë për disiplinimin e ujit të pishëm vijon edhe në këtë fillim sezonit të stinës së vjeshtës. Ndërmarrja e ujësillës kanalizimeve ka ngritur prej kohësh një grup të posaçëm pune për evidentimin dhe më pas ndërprerjen e lidhjeve të paligjshme kryesisht në njësitë administrative, por edhe në qytetin e Gjirokastrës. Sipas kreut të ujësisë kanalizimeve në Gjirokastër Bashkim Tola, situata më e rënduar për sa i përket lidhjeve të paligjshme ka qenë pikërisht në njësitë administrative ku janë ndërprerë mbi 50 lidhje. Tola sqaron se ndërmarrja që ai drejton fokusohet që t'ju garantojë qytetarëve vetëm furnizimin me ujë të pishëm, por në disa zona ky shërbim i ofruar përdoret edhe për qëllime të tjera, si vaditja e tokave bujqësore, përdorimi i ujit nga bizneset të ndryshme dhe lavazho. Në ato raste kur grupet e task forces kanë evidentuar abuzime, subjektet janë gjobitur sipas parashikimit në ligj me gjoba që fillojnë nga 5.000 lekë të reja. Problematika e ndërprerjes është një domosdoshmëri për ne, sidomos tani që jemi në periudhën e përfundimit të asaj që ishte krizë e thatësirës që krijoi vera e gjatë dhe kemi funksionuar kryesisht në njësitë administrative, por edhe në pjesën e projektit në qytet. Rastën në qytet kemi funksionuar me gjoba administrative, te pjesa në njësive administrative në fshatra kryesisht në zonën e Cepos dhe në pjesën e Lëngjerisë, kemi bërë ndërprerje, kemi patur raste të shumta dhe kjo na ka bërë të mundur që kemi përmirësuar situatën e furnizimit dhe në këtë situatë e cila është akoma e vështirë, për shkak se rreshja nuk ka patur në nivelin që të dalin burimet, por e kemi tejkaluar atë fazën e nevojës dhe të pamundësisë së furnizimit dhe sidomos pjesën e qytetit garantojmë qytetarët që furnizimi 24 orë është absolutisht i sigurt, lagjet e tjera përsëri janë të sigurta. Kërkojmë nga qytetarët vetëm angazhim në njoftim për rastet e rrjedhjeve pranë macave të tyre dhe për sa i përket rasteve të cilat kemi akoma pa kontrata, po punojmë me grupe pune të shpërndara në gjithë qytetin, me inspektorat, me hidraulik dhe kemi bërë një përmirësim të dukshëm. Ndërkohë, për sa i përket debive ose atyre debitorëve që janë nga vitet trashëguar në ujësisë kanalizime, vazhdojmë punën tonë, por duhet të bëjmë të gjithë me dije se kjo është një reformë, kjo është një situatë e cila kërkon një përmirësim dhe besoj se më mbrapa do të ketë edhe angazhimin e strukturave të tjera, të cilat do të jenë në mbështetje të ujësisë kanalizime për të vazhduar mbledhjen e këtyre të ardhurave. Edhe këtë e bëjmë në fushën e bashkëpunimit dhe mirëkuptimit me konsumatorët që duhet paraqiten pranë ujësisë kanalizime për të shlyer detyrimet, për të mos vajtur në një moment tjetër në ndërprerjen e ujit dhe të tjera probleme të cilat do të krijonin edhe konflikte. Një vëmendje e veçantë është kushtuar edhe lidhjes së kontratave të rregullta me UKG-n, si dhe për vendosjen e matësave të rinj të ujit. Do të vijojmë me një tjetër informacion, vetëm 30% e shqiptarëve në moshë pune mund të përfitojnë nga skema e pensionit. Raporti i Kapitalit Njerëzor e rendit vendin tonë në fund të listës.
Të jemi gjallë deri nesër. Kjo devizë fataliste është edhe pasqyrimi i dështimit të mungesës së planifikimit për zhvillim të qëndrueshëm në forcat prodhuese dhe krijuese shqiptare. Këtë herë bëhet fjalë për çështjen e pensioneve. Sipas raportit të kapitalit njerëzor global 2017 të Forumit Ekonomik Botëror, vetëm 29.8% e shqiptarëve që janë në moshë pune në kërkim të një pune apo duke punuar mbulohen nga një skem pensioni. Pra kjo do të thotë se vetëm rreth 1 në 3 shqiptar kanë mundësinë për të përfituar nga pensioni kur të jenë në moshë të tillë. Ky fakt vën në pa një problem të madh të atyre shqiptarëve që punojnë. Një pjesë e madhe e tyre janë të pasiguruar. Sipas raportit të kapitalit njerëzor global 2017, Shqipëria u rendit në vendin e 85, duke u përkeqësuar me 15 vende krahasuar me një vit më parë. Kapitali njerëzor mund të përkufizohet si aftësitë, talenti dhe dija që japin mundësinë krijuese njeriut, duke e materializuar në të mira ekonomike e të tjerë që i vlen njeriut. Duke u referuar studimit, vendet me renditje të fundit për sa i përket kapitalit njerëzor në rajonin e Europës Lindore dhe Azisë Qendrore janë Maqedonia 67 dhe Shqipëria 85. Për arsye të papunësisë së madhe, si edhe të punësimit jo efikas që është për të gjitha grupmoshat. Në lidhje me punësimin jo efikas, në raportin e publikuar, sqarohet se kjo dukuri mund të shpjegojë faktin se tregu i punës nuk është në gjendje të mundsojë njerëzve atë që po kërkojnë dhe se përfaqëson një dështim të përdorimit të plotë të talentit që ofrohet në tregun e punës. Me fjalë të tjera, në Shqipëri jo vetëm është e vështirë të gjesh punë dhe të jesh mbuluar me sigurime shoqërore, por çudia më e madhe është se potenciali krijues dhe prodhues i shqiptarëve po mbahet i bllokuar edhe pse tregu i punës ka shumë nevojë. Me zhvillimet kryesore nga rajoni dhe bota ju njohim minutat në vijim. Ministri i Jashtëm i Koreas së Veriut ka akuzuar presidentin amerikan Donald Trump se po i shpall vendit të tij. Ri Yong-ho tha për gazetarë në New York se Korea e Veriut ka tani të drejtën për qelluar avion bombardues amerikan. E sipas tij Pyongyang ka këtë të drejtë dhe kur ata nuk janë hapësirë ajrore të Koreas së Veriut, bota do të ketë parasysh se është SBA që po na shpall luftë e para, e duke qenë se Trump po na shpall luftë, të gjitha opsionet do të jenë në tryezën operative të liderit suprem të Republikës Popullore të Koreas së Veriut, deklaroi ai. Të dyja palët angazhuar në një luftë të ashpër deklaratash, pavarësisht javëve me tension, ekspertët kanë hedhur poshtë rrezikun e konfliktit drejt me SBA-n dhe Korenë e Veriut. Pasi ministri i jashtëm i Pyongyangit fol në Kombet e Bashkuara të shtunën, presidenti amerikan u përgjigj me një postim në Twitter ku shkruante se Ri Yong-ho dhe lideri korean verior Kim Jong-un nuk do të ishin në rrotull dhe për shumë kohë nëse vazhdon me retorikat e tyre. Suksesi alternativës për Gjermaninë AFD do ronditin nga themelët e elitën politike gjermane dhe shënoi një pikë kthese për vendin. Populistët djathtë arritën të marrin për herë të parë e të hyjnë në parlament. Merkel humbi elektorat dhe socialdemokrat patën gjithashtu një nivel të ulët historik me 20.8% të votave. AFD-ja ktheu në kapitalin e vet gjatë fushatës vendimin në shumë diskutuar të Merkel për hapjen e kufijve ndaj refugjatëve në vitin 2015 e tani deklaron triumfuese se do të luftojë kundër pushtimit të vendit nga të huajt. Ne duam një politik tjetër, 1 milion vetë të gjithë të huaj u sollën këtu dhe i shkulin një pjesë të këtij vendi. AFD-ja nuk e do këtë. Ne nuk duam të humbasën Gjermaninë nga pushtimi të huajve dhe një kulturë tjetër. Kaq e thjeshtë është e gjitha, tha Alexander Gauland. Gauland bashku dhe hejsi i Partisë Nacionaliste i bindur se AFD ju dhan votën që do të zgjidhë çështjen e migrantëve pa kompromis, por dhe vetë brenda partisë anti-islam mosmarrveshjet nuk janë të vogla dhe ato u shfaqen qartë kur një tjetër drejtues e saj, Frank Petri, deklaroi në një konferencë shtypi se nuk do të bëhet pjesë e grupit parlamentar dhe pse ka fituar vendin në Bundestag. Pas këtij komenti Petri u largua papritmas nga salla duke i lënë të çuditur dhe udhëheqësit e tjerë. Ish kongresmeni i New Yorku ta thoni Veri u dënua me 21 muaj burg për mesazhet e qarta seksuale që i dërgonte një vajze minorene. Veri pranoi në gjykatë në maj se i kishte dërguar materiale të turpshme minorene dhe radakoi që të mos apelonte asnjë vendim me burg në 27 muaj. Mediat amerikanë raportojnë se Veri nqau në sallën e gjyqit kur u shpall vendimi, mbase se priste që ta shlyente dënimin në shërbim prove. 53 vjeçari dha dorëheqje nga kongresi në vitin 2011 për një skandal seksual dhe sërish u bë famkeq në një tjetër të tillë në vitin 2013 kur kandidonte për bashkinë në New Yorkut, por gjykatësi nuk u tregua as pak i butë dhe respektoi kërkesën e prokurorit me justifikimin se sjelljet të tilla nga një politikan amerikan duhet ndërshkuar me burg. Si zakonisht në gjyqje të tilla avokati mbrojtës tha se Veri veproi për shkak të një sëmundje të pakontrollueshme për të cilën tashmë po kurohet, por falti nuk bindën askënd. Ky ishte skandali i tretë seksual në të cilin përfshi Verin që prej vitit 2011 dhe për këtë herë fakti që vajza ishte minorene i kushtoi lirinë. Hetimi i Verit luajti një rol dhe në zgjedhjet prezidenciale në SBA pasi hetuesit gjetën kompjuterin e tij emailët e ish gruas së tij, Huma Abedin, ndihmëse Hillary Clinton, duke hapur hetim për kandidatin për president. Megjithatë, ky i fundit nuk solli asgjë. Tre izraelitë janë qelluar për vdekje nga palestinezë në hyrje të një koloni hebraike në bregun e pushtuar perëndimor. Agresori, një 37 vjeçar që jeton në një fshat aty pranë, është qelluar më pas për vdekje nga forcat e sigurisë. Policia thotë se palestinezët e kanë nxjerr armën ku po hynte me thik Harabadar,
bashkë me punëtorët e tjerë dhe kanë hapur zjarr mbi rojet. Ky është më i fundi një seri sulmesh mbi izraelitët të kryer më së shumë nga palestinezë apo arab izraelit prej gati 2 vitesh. Askush nuk e ka marrë deri tani përsipër për ngjarjen dhe pse grupi militant Hamas i vendosur në Gaza e priti goditjen së bashku me xhihadin islamik. Që prej tetorit 2015 të paktën 50 izraelitë dhe 5 shtetas të huaj kanë gjetur vdekur nga sulmet me thik, të shtëna apo atentate me përplasje makinash. Por gjatë së njëjtës periudhë kohore janë vrarë më shumë se 255 palestinezë, shumica agresor. Rikthehemi me informacionet në vend. Argjiro Fest do të çelë siparin më datën 6 tetor. Eventi do të sjellë aktivitete të shumta ku do të ndërthuret tradicionalja me modernen. Gjirokastra është një nga destinacionet kulturore më të preferuar nga turistë shqiptar dhe të huaj, e quajtur ndryshe qyteti i gurt, bukuria arkitekturore dhe pasuritë kulturore të rreqi me mira turistë çdo vit. Bashkia Gjirokastër për 4 ditë do të organizojë një ndër eventet më të rëndësishme kulturore, artistike dhe turistike evenimenti në Argjiro Fest. Këtë radhë Argjiro Fest do të zgjasë si 4 ditë dhe në to do të përfshihen një numër i madh aktivitetesh, ndërmjet spikator do të jetë çelja në datën 6 dhe një koncerti me këngëtar gjirokastrit, festivali kombëtar i folkut në Odeonin e qytetit, parade e kostumeve popullore, panairi artizanatit nga të gjitha trevat shqiptare, ekspozita të ndryshme, shumë aktivitete të institucione dhe moshave të ndryshme. Përgjegjësi zyrës kulturore, Mysyne Kokalari, Ili Rdhuri, përcjell detajet e këtij eventi. Qëllimi kryesor i një eventi të përmasa të tilla është promovimi i vlerave kulturore, i trashëgimisë dhe i Gjirokastrit si destinacion turistik i qëndrueshëm. Argjiro Fest 2017 në fakt zhvillohet gjatë 3 ditëve, por do të jetë organizuar nga 2 ditë, që është ajo e hyrjes, data 5 dhe e mbylljes data 9, kur janë 2 ndeshje ndërkombëtare ku Shqipëria përballet përkatësisht me Spanjën dhe me Italinë. Si e tillë, sigurisht që një event brenda ditëve të Argjiro Fest do t'i takojë edhe nderimit të 4 emrave të futbollit gjirokastrit, të cilët kanë kontribuar në vite me talentin e tyre. Por të kthehemi tek ngjarja e Argjiro Festit, e cila do të jetë shoqëruar në çdo natë të saj nga festa e birrës Elbar, ndërkohë që në skenën e Odeonit do të ngjiten 8 grupe, duke përfshirë në këtë 8 që edhe atë të Gjirokastrës. Do të jenë grupe që vijnë nga Bullgaria, nga Kroacia, nga Kosova, nga Greqia, Arbereshët, Lugin e Bujanovsit dhe asambli i njohur dhe me shumë famë Shtator i Kosovës. Sigurisht ditët e festivalit do të surprizojnë dashamirësit e kësaj lloj feste edhe me ngjarje të tilla si çelja e ekspozitës etnografike, e cila do të bëhet tek shtëpia etnografike, do të jetë një ekspozitë mjeshtri të madh Stavriçati, promovim libri që i takon pikërisht kulturës tradicionale Gjirokastrës të autorit Naxhika Soruo, me stafetën e monumenteve organizuar nga Qendra Kulturore e Fëmijëve, me parakalimin e kostumeve e cila do të fillojë nga sheshi Qerqizit për të përfunduar në lagjen, duke përshkruar rrugët e Pazarit, në lagjen 18 Shtatorin, lagjen më të madhe të qytetit, dhe ajo që është më e veçanta dhe që ishte si risi e vitit kaluar, me performancën e grupeve të cilat pasi kanë performuar në Odeon do të nisen në 3 bashki në 3 bashkitë fqinje për ta ndarë këtë vlerë kulturore edhe me bashkitë fqinje siç është ajo e Libohovës, Tepelenës dhe e Dropullit. Grafika do të na njohë me parashikimin e motit për 3 ditët në vijim.
#Gjirokastër.com. Dritarja juaj e informacionit, vetëm në një faqe. Showbiz, sport, kulturë, lajme politike, ekonomi. Koncept i ri në gjithçka, ndryshe nga të tjerët. Gjithçka në një të vetme. Dritarja juaj e informacionit në çdo hap, kudo që të ndodheni. #Gjirokastër.com. Dhe jemi gjithmonë më pranë. Me parashikimin e motit kemi mbritur në fund të këtij edicioni. Unë ju falenderoj për vëmendjen, ju lë në shoqërinë e programeve tona në vijim. Mirupafshim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.